Zhënderje dëgjues të dashur, selamu alejkum të gjithë juve që po na ndiqni në këto çaste në valët e radios Dituria Islame. Ju flasim drejt për së drejti nga Prishtinë dhe edhe sonte me ju në mikrofon do të jem unë Avni Lugiqi në realizim të këtij programi. Drejt për së drejti do të jemi me imamin e nderuar nga emisioni i përjavshëm i të martave, Magjistër Drilo Ngashin, të cilin e përshëndesim me mirëseardhje në program. Përshëndetje vllavni, paqja, shira, begatia Zotit për gjithë ata që po na dëgjojnë. Amin inshallah. Ne po mburkoj kalojmë fjalën për të nisur shtjellimin e kësaj teme, më pas rikthehemi me pyetjet e dëgjuesve tanë. Me emrin e Allahut po fillojmë. Paqja, mshira dhe begatia Zotit qofshin mbi profetin Muhammed, familjen e tij të lirë dhe të pastër, shokët e tij besnik dhe gjithë pasuesit me të mirë deri në ditën e fundit kësaj dynjaje. Tema të cilën do ta sqarojmë së bashku ka të bëjë me njeriu si individ në Kur'an. Njeriu është krijesa e Zotit ashtu si çdo qenie tjetër e krijuar. Realisht ajo është një krijim i natyrshëm, sepse Zoti e krijoi sipas ligjeve të natyrës. Ka shumë ajete që flasin për krijimin e njerëzit. E Zotin këto ajete flasin në pikat gjana e nuk sharojnë detalet e krimit njeriut. Një në për tyre është edhe ajo në kaptinën Mu'minun, ajeti 12 deri të ajeti 14, ku Zotin e Kur'an tëtë, për Allahun ne e krijuam njeriun prej një materje lengu, e kanë përfshirë dhe ajke, prej baltës. E disa përkthime tjera prej një pike uji ose prej një balte lloçi. Mund po flet këtu për gjenezën fillestare. Pastaj atë pikë e bëm e shëndruam në një farë, në një vend sigurt, me pas atë farë, atë pikë uji e bëm top gjaku, atë gjak të ngurt e bëm top mishi, pastaj mishin e shëndruam në eshtra, mon ja veshëm eshtra dhe më dëmon krijuam brenda mishit eshtrat. Pastaj atë e bëm një krijes tjetër, me shpirë. I lartë është Zoti me i mirë i krijuës. Fe të barak Allahu ahsanul khaliqin. I lartë dhe i madhëruar qoftë Allahu që është me i mirë i ndër krijuësit. Me i mirë i krijuës. Ko jemi këtu të krijimi, thash se për krijimin Zoti nuk ka dhënë detale, mirë po ka folë në vijat trasha. Dhe në ka urnu neve besimtarve dhe ka urnu njerëzimin që të ecë në tokë dhe të shikoj, studioj, të hulumtoj dhe të gjoj se si ka filluar realisht krijimi. Detalet e krijimit Zoti nuk ka i kalzon në Kur'an, sepse Kur'ani nuk është libër biologjie. Ne duhet që të hymë kësaj pune, të qasim këti drejtimi, në mënyrë që ta zbulojmë se si Allahu e filloj krimin e njeriut. Nëse ne e bëjmë këtë, atëherë e kuptojmë më mirë Zotin, i kuptojmë më mirë ligjet e ti, edhe realisht e zbulojmë se si do të bëhet edhe ringjallja. Sepse në disa ajete të tjera kuranore Zoti, na urdhëneve që ta bëjmë këtë dhe mund ta studiojmë gjenezën dhe fillimin e kreaturës njeriut në mënyrë që përmes kësaj ta zbulojmë ringjalljen. Sepse ashtu si Zoti e ka filluar krijimin, ashtu do ta ringjallë, do ta rifilloj. Sepse ligjet e Zotit janë tilla. Pra, çfarë ligji ka përdorur Zoti për me kriju njeriu, kjo mbetet domthonë në fazat e studimit njerëzor. Njeriu është ai që duhet ta zbulojë, sepse Zoti nuk ka treguar detalet e krijimit.
Normalisht shkencëtarët bashkohorë të shkenca në përgjithësi sot ligji më i i vetëm që arrit me sfigurë se si kanë evoluar dhe si kanë ardhur specet e gjalla në tokë është ligji edhe teoria e evolucionit. Kemi thonë disa herë që këtë teori nëse sfigurohet mirë dhe drejt nuk bjen ndesh me Kur'anin përkundrazi. Megjithatë kjo shumë pak ka rëndësi nëse ne e harrojmë rëndësinë e parë. Rëndësia e parë është që besojmë që ne jemi krijesa të Zotit, Zoti na ka kriju dhe na ka dhënë shpirtin. Pastaj, domethënë e bëm atë një krijesë tjetër dhe i frymë për shpirtin. Pra njeriu dallon nga pjesa tjetër e krijimit natyror me faktin se pasi Zoti e formoi atë, në thojza, i friu shpirtin e krijuar prej tij. Siç përmendet në ajetet e tjera Kur'anit, sikur në kapitullin Sejde, Hijr, Sad, në kapitullin e tjera të Kur'anit. Në të vërtet, nuk ka një pasazh në Kur'an që thot se njeriu është i përbon prej dy substancave. Kjo është një pikë tjetër që duhet me na interesua, sepse njeriu gjatë lezimit Kur'anit edhe studimit ti has disa herë, kur Zoti e përmend ruhin edhe përmend nefsin, e përmend shpirtin edhe përmend nefsin. Realisht kjo nefs, termi përdorur nefs që përdoret shpesh në Kur'an, është përkthyer disa herë si shpirt, po edhe ruhi është përkthyer si shpirt. Realisht Kur'ani çdo dallim ndërtimin e fjalës shpreh dallim edhe është dallim edhe në kuptim. Domthonjë çdo fjalë që përmendet në Kur'an që dallon prej një fjalë tjetër, dallon edhe nga kuptimi. Për këtë arsye, përderisa konstrukti i fjalës ruh edhe konstrukti i fjalës nefs dallojnë njëra me tjetrën, atëherë domosdoshmë edhe kuptimi i tyre i dosh me kanë i ndryshëm. Kjo shpirt që e kanë përkthyer shpirt nefs, realisht domethën person ose vete. Domthonjë Zoti në ajete tjera thotë shpirti i njerit nefs ka mundësi më konë nefsën më të më inë edhe nefs lawame. E kanë përkthyer si shpirti i kënaqur edhe shpirti vetë dënuar. Është mirë të kuptojmë këto shprehje si gjendje apo temperament apo karakter apo tendencat personalitetit njerëzor. Domthonë për nga natyrshmëria e njeriut mund të hasë tek ai si qenje njerëzore mund lloje të ndryshme të personalitetit edhe të konstrukt qenjes tina, që mund të konsiderohen si shpirtnore. Mirë po, nuk kjo mund shpirtnore janë thojza, e njeriut nuk është diçka metafizike, njeriut krejtësisht, dhe mund fillë e krye, e fund është qenje fizike, dhe nuk ka diçka mbi natyrore në qenjen e ti, pra, shpirti nuk është diçka një substancë metafizike që shbesohet në disa fe tjera ose në hinduizëm, për shembull ose në krishterizëm, përkundrazi trupi e shpirti janë një qenie përbashkët, mirë po trupi flet për anën e organeve, anën e gjakut, anën e trupit, domthonë material, ndërsa shpirti ana e ndërgjegjes, ti ana intelektuale, kjo është domthonë dallimi. Normalisht kur Zoti krijoi Ademin dhe Adem, po ashtu edhe për fjalën Adem, ku kemi disa interpretime, Zotin Adem në një përkthim i thuhet vetë njeriu, domthonë Adem, domthonë njeri. Po Zoti këtu po flet për Ademin, po flet për llojin e parë njerëzor që i ka frikë shpirtin, domthonë shpirtin intelektual. Ademi ka qenë njëri prej këtyre njerëzve që Zoti i është drejtuar, si duke ka qenë profet i gjeneratës tina. Mirë, po nuk do më thonë që ky profet e ka pas emnin Adem, në mund qështu e ka thirë me qëtë emnin e shoqja ti bashkëshortja, nuk do më thonë, nuk është e do më zdoshme. Me gjithatë, edhe nëse e është titulu me këtë emnin, në mund ka qenë emër i ti, në mund njeri i parë
e ka pas amnin. Adem nuk prish punë, me gjithat, Adem ma shumë, une anoj ka mendimi që Adem po fletë Zotit tu për njerion, të qenin njerëzore, sa për një emertim veçant një njerion caktu. Zotit e din. Me mirë, po kjo është, dhe mëhon, interpretimi që une e pëlqej. Kure e krijej Zotit Ademin, e boni me kemës në tokë, e angjëjt protestuan. Çajin angjëjt mund të pyet dikush, ndoshta në ligjëratat e ardhshme neve do të me siguri kamë në ardhë dhe çështja e angjëjve. Gjithashtu edhe çështja e djallit, kemë sfiguar në ligjëratë caktuame, ndosht Zoti për djallin dhe të keqen dhe me disa ajete të Kuranit, gjithashtu kemë folur edhe për melajket. Në pika të shkurta, si mas një interpretimi që onë gjithashtu e para përqenj, me lajket është energia pozitive e njeriut, ose ligjet që e u heqin natyri. Zotit e din me mirë, po me lajket protestuan, edhe i thanë Zotit, o Zot, a do të vesh ti në tokë, do të kryesh në tokë një kryesh që do të bënë shërgullime dhe do të derë gjakun, dërkohë që ne të madhërojmë ty dhe të falenderojmë dhe të lavdërojmë dhe të lasojmë, ashtu si që takon ty. Zoti nuk i mohoi këtu akuza kundër njeriu, sepse realisht njeriu vërtet se do të bënte, domthon, rregullimin në tokë dhe vërtet se do të dërtë gjakra. Do të dërtë gjakun, edhe është një pyetje tani këtu, çysh e ditën me lajket që njeriu ka me dërtë gjakun, bazë shkafit e ditën edhe si u bazuan ata, Zotën para Ademit, para krijesës Homo sapiens, që kishte shpirt intelektual, në tokë ekzistonin edhe krijesa tjera, dhe me lajket, domthon, e kishin pa që këto krijesa tjera që janë të përbome prej mishit edhe prej gjakot, si kurse njeriu, mund ato kanë derë gjakon, për deri sa njeriu e ka ketë dhe ti, mund të pa më hushme në qenjën e ti, atër me siguri që prej kësaj loze ka me dalë, mund krijesa ka me dalë, që kanë me bëhë gjana tila, dhe ashtu ndodhe me gjithat, Zoti këtu aty në ju përgjith, ta unë e di atë që ju nuk dini, më honu e ndi që prej kësaj krijese me shpirt, intelektualet do të dalin edhe njerës mirë, do të dalin edhe profet Zotit, do të dalin edhe vliat Allah, që do të jenë me të vërtet me kem Zotit në tokë. Pra, është zhvillua në fillim, atë janë një farë lloj dialogu, Zotën edhe këtë kjo dialog mundet më kanë si një lloj simbolike ose përshkrim figurativ në Kur'an që ne dhe na jep mësim, më honë në cilën anë do me u rështu, a do mu rështu nanën e me lajkeve, atyne që nuk bojnë gjunah, dhe që mund ligjeve kosmologjike të Zotit që e kryjnë detyrën e tyne ashtu si duhet, si janë urnu pej Allahot edhe e mjënbojnë natyren, a do me konë na në gjashën me këto krijesa, me angjyt, apo do me konë që kur iblisi ana e keqe e njeriut, ose disa persona që kanë egzistua dhe më honë që ka shi në kone Ademit, a do me konë prej atyne këshiva, apo do me konë prej atyne të mirve, a do me pas energji pozitive dhe me bo pun të mirë, apo do me konë forca anti-njerëzore, anti-natyrore, që derdhin gjakon edhe bojnë qërgullin anë tokë, kjo mbetet në rgjegjin tonë. Njeriu, si pas Kur'anit, si pas Zotit, po dhe si pas logikës shëndosh, për drejsa dalën për krijesa të tjera me logik, me ndërgjegje, me shpirt intelektual, atëherë është i ngarkum që të përpiqet në vazhdimësi që të jetë unik me rendin e krijimit, ashtu si që janë unik ligjet e Zotit. Atëherë edhe njeriu duhet që të përpiqet që të jetë unik me ligjet e Zotit dhe të përmbahet atyne dhe të jetë punë mirë. Sepse njeriu duhet përpiqet pasi se sepse ka lirit veprimit, dhe është i vetëmi prej krijesave, Zotin që është i, që do të merë të logari, sepse Zotin e ka dalu për këtë krijesa tjera, për arsye se e ka dalu për këtë krijesa tjera, atër ajo kryetari që e ka fajnë e madhë, ose që e ka shpërdimin më të madhë. Në qëta, më honë në përgjësia ati, para Zotit është përgjësi shumë e madhë, sepse Zotin e ka lartësu shumë lartë, për këtë arsye në momenti kur ai nuk e dëgjën Zotin, atër Zotin do ta hudhë shumë poshtë. Njeriu sipas Kur'anit është i urdhënuar pra që të përmbush misionin e tij si mekanës i Zotit në tokë. Vazhdimisht ai duhet përpiqet që të krijojë një rend moral shoqëror në tokë. Kur'ani këtë rend shoqëror në tokë e quan edhe e përshkruan si amanet. Mund Zoti këtij njeriu ja ka dhënë një amanet të madh. Megjithatë, njeriu shpesh herë
nuk është i imunizum nga tendencat e djallit. Ati i bën intriga djallit, dhe më honë forca e keqe, ona e keqe, e ti gjithpun i bën vezves. Zotën për kësaj e cilësie nuk kanë qenë të imunizum as profetet e Zotit, edhe atyne mondjali, i pojza, i tyne ju ka bo vezves edhe i ka qytë. Më në dhe profetet e Zotit edhe djallit e Zotit, gjithë njerëzit që janë njerëz, që janë kryun për shpirtit dhe për trupit, më honë janë njerëz, një kresa, homo sapiens, intelektuale, gjithë ata kanë detin që i shtynë ata me bokesh, me gjithat, mon, profet e Zotit, po dhe njerëzit e mirë, që kanë imanin e fort, që kanë besimin e mirë, që kanë vullnetin, me bo pun të mira, atëherë këta e kanë mujtë këtë fëqin gjaldore të tyne dhe i kanë kapërci këto ljenet e tyne këshia dhe kanë bo pun të mira. Kanë bo pun të mira se të njëriju nuk është kryu për defrit, por ka një detyrë serioze. Për këtë arsyeja e du të me morë me seriozitet plot jetën e tinë këtë botë. Kur jemi këtu të veprimet e mira, disa ajetet Koranit flasin për vullosin e zemrave të njerëzve. Zotin Koran disa herë thëtë ne, me të vërtet e kemi kriju njerëjon në trajten më të mirë, pastaj e quëm ato në gjenjen më të ullë, përveç atyne që besojnë dhe bonë punë të mira. Disa persona Zotin thëtë që ata e në sikur kashë dhe më të humbër, ata kanë zemra me cilat nuk kuptojnë, kanë sy por nuk shohin, kanë vesh por nuk dëgjojnë. Sepse natyra e tyre realisht është shtrembur. Është shtrembur. Këtyne personave shpesh herë Zoti thot Kur'an që ja u kanë vullosur zemrat e tyre. Mirë, po kjo vullosja nuk duhet më kuptuar si imponim, sepse Zoti nuk është arsyeshme ti vullos disa zemra ti ozej disa zemra pa bëu kurrë gjë, pa pas faj. Përkundrazi kjo vullosja e Zotit që përshkruhet Kur'an nuk konsideran që këto zemra janë mbyllura, domthon pa drejtësisht. Përkundrazi, ne do t'u alargojmë zemrat e shikimit të tyre nga e vërteta, sepse ata nuk besuan herën e parë. Domthon momentin kur ata nuk besuan, edhe pasi që u erdhi argumenti, atëherë zemrët e tyre mund devijuan edhe një farforme Zoti i vullosi. Kurani thekson mirë të përsëritur se çdo burrë dhe grua individualisht dhe çdo popull kolektivisht janë të përgjegjshëm për atë që bojnë. Ndryshe, fiksohet që personaliteti tyne edhe karakteri tyne prishet dhe në momenti kur prishet karakteri tyne atëherë vullosin zemrën. Zemra është sikur ai një organ, normalisht ku kur Kurani flet për zemrën, flet për zemrën shpirtërore, për ndërgjegjen e insanit. Në momentin kur njeriu përsërit punë këshia, bën punë këshia, atë zemra e tij bëhet zë. Në momentin kur bën punë mira, atëre i pastrohet edhe i bëhet e bardhë. Këtë kjo është simbolik edhe për shkrim figurativ që e përshkon domthonë çan për personalitetin e njeriu. Edhe punë e tij qofshin të mira apo të këshia. Kur jemi këtu të individi, insani, apo njeriu si individ, duhet të theksojmë një pikë tjetër që është shumë rëndësishme, që doktrina e të shpëtuarit në Kur'an është të refuzuar në mënyrë të qartë. Nuk kemë na në Islam një teori që është teoria shpëtimit. Nuk këtë njerëzimi është në gjunaf, ka është shpëtimtari, edhe na kanë zirë njeve prej gjunaf, na ka qumë së vabë. Këtë doktrinë në Islam, është e dënushme edhe nuk është e pranushme. Dhe kundrazi Kurani fillim e mbarim e kundështon teorinë e shpëtimtarit. Shpëtimtari i vetëm i njeriut është puna e ti. Shpëtimtari i vetëm i njeriut është puna e ti. Roli i Zotit, ndihma e ti dhe mbështetja e Zotit për njeriun janë shumë të rëndësishme. Sepse askush nuk mund të thotë që unë jam njeri i mirë, apo unë do t'jem njeri i mirë, dhe automatikisht do të bëhem ashtu. Ai duhet të ftojë vazhdimisht kundër vetive të tij negative, nëse lufton kundër shejtanit të tij, atëherë Zoti në këtë rast i bëhet partner i tij vullnetar. Përndryshe nëse njeriu graviton poshtë, domethënë nuk e dën udhëzimin, nuk e dën anën shpirtërore, po mësyn ka
e poshta, ajo që është e poshtër, vetëm materia, vetëm ona dëshirat e ti gjallëzore, atë ndërgjegje e ti bëhet të shurdhër dhe ai nuk mund të dëgjoj mirë efektive zonin e natyrës së tij qartë dhe të vërtetë. Prandaj Zoti për të tillë persona ata që nuk besuan, janë të shurdhër dhe të verbër, jesaj si të thirrëshin prej vendeve të larta. Do më thonë, me te, një njeri i tillë, jo vetëm që nuk dëgjën, por është inatosër, njerëzit e tillë që nuk besojnë, edhe masë që ju vjen argumenti, i kapë inati, edhe kur i kujtohet vazhdimisht e vërteta, ky acarim kur shëshrohet me nderë dhe kanari rëmë, qoftë personale, familjare, kombëtare, apo historike, kthehet në refuzim të vërtetës tash, dhe në rezistencë aktive kundër saj. Ky shqetësim i cili është një formë veçantë kenarie, është sinonim i gjanave që Kurani kufër, të mëhon mohimit vërtetës. Ku njeri ju mëhon vërtetën, atë normalisht, shëshurohet pra në inat, për inatis dhe. Mërë i thunë, kjo është rruga drejta, i thot ja. On, kemi të bojmë në dy tash, dhe dy njerëz, njeri ju i cili i nështrohet vërtetës, dhe njeri ju i cili nuk e dënë vërtetën. Njeri ju si individ. Tjetër rëndësi që i kushton Kurani këti insanit, realisht Kurani nuk është thjesht vish për shkrus, por është kryesisht edhe përcaktues. Si përmbajtja e mesazhit të tij, edhe fuqia e formës në të cilin është transmetu, nuk janë dizajnuar vetëm për të informu njerëzit, por për të ndryshu karakterin e tij. Në Kurani ka ardhur që neve me na ndryshu karakterin tu. Nuk është e vërtet doktrina e sharite, apo e disa sufistëve panteist, që e besojnë determinizmin fatalist, që thojnë, këtë doktrinë normalisht që ka është fash në shekullin e dytë, si pas kalendarit islamik, apo në shekullin e 8-9, si pas kalendarit gregorian, në atë kohë, shoshin muslimane është përhap një determinizm shumë i fort, i cili thot që dhe pra tjenë me caktim zrotit dhe njeri, është sikur dega e lisit që zoti e qënë herën djatë, herën majtë. Kjo doktrinë është e kohët, e kundrazi, por anë i fillën në marim e kundrështën. Njeri ju është i ligjën dhe primit e ti. Kjo është pra një keq interpretim. Por anë thot që njeri ju është i lirë dhe në bazë të ti. Kësa i lirë që Allahu ja ka dhanë këti njeri ju, atëherë ai merët logari dhe shpërblet apo dënohet. Pra, asë një justifikim i vlefshëm nuk mund të argumentohet në emën Zotit, sepse Zotit ka kriju mirë, Zotit ka kriju, e po Zotit ka lënë plirë, ka ordnu me bëtë mund mirë, në punëshi janë mirë, po nuk ka imponu asë gjahë. Për këtë arsye, më honë, gjitha veprat njërzore, të cilat që në duke kryen nga një person tjetër në një kuptim me të thellë, në fund do t'i kthehen vetë veprusit. Po kështu edhe të këshia, më thonë, çdo vepër që njeriu e kryen në këtë botë, i kthehet vetë njeriu. Dhe është vetë prej ti. Dhe ai është që i ka bo vetit zullum, nëse ka bo punë këshia. Shiko, kemi një problem që njerëzit për shembull mbyten me errësirën e gjunahut, disa pinë alkohol deri sa dehen dhe kur shkojnë në shtëpi bojnë zullume, disa tjerë për shembull bojnë gjona të këqija, rrasin njerëz, thirrin njerëz, bojnë dhunime, bojnë kështrajtime, bojnë hajnë drejtat e njerëzve të tjerë, mas tani thonë e ka shku Zoti. Kjo gjunoj më i madh, moment kur veprat e tua, gjunohet e tua ti atribon Zotit. Kurani Zotin këtë doktrinë e kundërshton, sepse Kurani thotë që njeriu është ai që i bën zullum vetë vetes ki, askush tjetër. Vetë pa drejtësia dhe mund dhulm e nefs. Kurani thotë Allahu nuk ka bë pa drejtësi atyre, por ata i kanë bë pa drejtësi vetë vetes. Sa ajete kuranore janë në tjetër kontekst.
Ali Imran 117, Bekare 54, 57, gjithashtu 231. Kaptina Talat, ajeti par. Kaptina Nemel, ajeti 24, 28. Kaptina Kasas, ajeti 177, shumë ajeti tjera. Me cilat Allahu ta decidivisht, Allahu nuk u ka bo pa drejtësira për tina. Non, si kur Zoti ti kishë kryu njerëzit, edhe ti kishë ja imponu disa vepra të caktuara, në momenti kur njeri u bën gjuna, atëherë Zoti e dënon. Pse e dënon kur nëse ja ka parapri fatit tina, edhe ti ja ka caktu fatin e ti, pse me dënu? Kjo është padrejtësi. Mirë po Zoti këto, e mohon dhe thotë, Zoti nuk u ka bo pa drejtësi. Nuk i ka shtime zërë me shku në rrugë tjetër. Ata vetë vetës tyne i kanë bo pa drejtësi. Mon vetja vetë shkatruse ka i herë, ambicia e cila ka potencial për të qenë një karrem i vazhdueshëm, sjellje e nxituar dhe lodhshme, dyshimi i vetvetes, frika veçkatruese që vazhdimisht e ndjekin njeriu në fund të fundit krejt dalin nga mendjelehtësia dhe minimalësia e tij. Cilësitë negative. Kurani shpesh herë i përshkruan na i kallëzon disa cilësi negative që janë tek njeriu, e cilat Kurani fillim me mbarim na ka urnu që na me i përmisua. Njëma për tyne është, Zoti thot Kurani vërtet njeriu është ka heri pa dërusën, nuk dëron. Nëse e godet një keqe, ankuat tepër. Nëse e godet një mirë, a i bëhet kopras. Mund të si tjetër njerëzve që janë keqe, është njerëzve që janë prim që me konë kopras. Tjetër, në shumë ajet e tjera, Zoti na ka dhënë që gjithësi e mand e jona, e njerëzimit për gjithësi është latnia vetë vetës. Cilë e lakmon vetë vetën e ti, është me një madhë edhe i nështë ta i nëshmon tjetërin tjetërin. Kjo është cilësi negative se njerë ju, si pas Koranit, urnohet që me muhu këtë cilësi edhe me përmisu. Asa një njerë ju është ngutën, ngutë e shpesh, njerë ju masë anë i malkanë e shanë tjetërin. Korani e tëllë në mbarim në kujtën që në mjërë të vazhdushme, me këshilat më të mirat mundshme, që këto cilësi njerë ju me i përmisu. Mund Kurani i thekson se kur njeriu është i pajisur me bekime, me të mira ai shpejt e harron Zotin, por kur përballet me kohë të vështira e të këqija, atëherë ai është i lig. Edhe nëse tash ti kthehet Zotin sepse s'ka çare. Kurani neve dëshiron që na të mos jemi vetë të tillë që ti kthehem Zotit veç kur mund na kap e keqja ose kur kemi nevojë për ta, por gjithmonë jemi me Zotin sepse begatitë dhe mëshira e tij janë të pakufishme. Mirë po, njeriu, qashtu që shka dhe veti negative, ka dhe veti pozitive, edhe si i tilë, pra është një farë e krijese kontradiktore. Edhe këtë kontradikten, Zotin, na, mund, kjo është një problem, një problematik që na duhet me zgjidhë. Mundësia ma e mira është me besim, dhe mund me onë besimit, mund na me zgjidhë këtë kontradikt njerëzore, edhe me nëzirë njeriu në prej këti domshi, me e kësi edhe me drejtu ka punë të mira. Pra Kurani dënon jo vetëm krenarin dhe tepërt, apo vetë, dhe më honë, këto vetit e mangëta që unë i përmena pak në parë, po a dënon edhe mungesën e shpresës, apo dëshpërimin e plotë. Kjo është gjithashtu një vetit tjetër që na duhet të akurojmë. Zotë i thotë Kurani, mos në humë një shpresën nga mëshira Zotit, shpresën në mëshiren e Allahot, nuk e humë askush përveç atyne që nuk besojnë. Dresa Zotit ekziston, dhe ai ka mëshirë të madhe, na ka kriju dhe vazhdimisht na mban, edhe pse na ditë e natë e mohojmë ato, ne kur nuk duhet ta humbim shpresën për mëshirën e Zotit. Sepse krenaria e tepërt, po edhe mungesa e shpresës, realisht janë prej kufrit, apo prej mosbesimit, apo se ndryshe prej mohimit të Zotit. Ne duhet gjithmonë që ta kemi energjinë morale dhe të mos e humbim këtë besim. Pra duhet ta kemi ekuilibër. Kjo është ajo rruga e mesme që Kurani e përmend disa herë. Mund rrugë e mesme, një farë lloj ekuilibri, një rrugë e drejtë, mesatare, mesi është drejtësia, dhe mund mos më mbahet as ka krenaria tepër edhe vetitë e djallëzore të shejtanit, po as nga neglizhenca apo humbja shpresës. Do mund duhet të jemi rrugë të drejtë, ta mbajmë një ekuilibër, të jemi besimtar të sinqert ashtu siç na ka urdhëruar Zoti. Do mund ta bëjmë një farë bilanci, një farë ekuilibri unik, kundrejt me një moral integrus që Kurani e quen takva. Disa kanë përfit takva si kush frika ndaj Zotit,
Masani kjo përkthim neve po na sjell telashe, edhe disa duke u bazuar këtë përkthim atëre po e qënë zotin si një diktator që dirë që ma po një tiran një zorë që du të mjërtu të ati që shqytu të i ujki. Jo. Kjo nuk është përkëtimi adekuat i takvas. Takvaja, realisht është do të tëtë që të mbrohësh që të mbrohësh diqka, apo që të mbrohësh nga diqka. E nga qka të mbrohëm? Të mbrohëm nga cilësit tona negative. Më në frika ma më dhe njeri jo duhet me qenë, më në qka ndjenja e mos përgjësis para zotit. Këtë botë. Zotin e ka dhonë tana, në ka dhonë edhe po në jertë mësijet vazhdushme, mirë po ne vazhdim mësijem duke e kundështu urnin e Zotit. Realisht, kënë njëri du të me prek dhe zhjetin e ti du të me ndjeni fa friken në shkitin e ti se mos valë që kjo këthimja e shpines, rrugës Zotit mos ka më mhumë. Dhe vërtet nëse une largohen për i urë Zotit vërtet se dhe të humbi sepse nuk ka rrugë djetë të rejtë edhe nuk ka shpetim jashtë në rrugën e Zotit. Frika këtu realisht është droja që ne duhet me pas prej vetë vetës tonë, prej qytyve qësime negative se që tonë neve në shkatrojnë. E Zotit nuk është zullon qarë që në shkatrojnë, po ne jemi ata që e qesim vetën në honë që kam rrugë të shpremë për dhe në shkatrojnë. Veprat e mira, Kurani, shumë herën, shumë ajete sa që na ja shumë fishoj. Kur gjenë me një punë të mirë, ditën e kiametit, qoftë edhe sa thërmia, në mund do të gjej atë. Dhe të Zoti i shkruhet shumë fish. Kur gjenë me një vepër të keqe, atëhera i do të dënohet veç me qatë me atë sa ka bo, sepse Zoti nuk bën pa drejsi. Edhe janë edhe një disa pikat të rëndësishme këtu që duhet me i saru, gjithësysh, disa jetë tjera të Kur'anit të regojnë se Zoti ka edhe mëshirë të madhe dhe ka njerëzit për gabimet e tyne, sepse natyre njerit është mërë nga bimë, mirë po, ashtu që është na bimë nga bimë, atëherë natyre e jona ishtë dashë me konë edhe endimi, më në dhe këthimin rrugën e drejtë. Shambullë e kësare, si ku shambullë një njerit që me veturën e ti ka qenë duke esë në rrugë drejtë dhe përshkak një pak ujdesie ose përshkak një qashti tjetër rëshitë dhe ka hyën rrugën e shtremt. Ta shti ty persona duhet me vazhdu në rrugën e shtremt, me thonë nështë ta në dalë vërtetën jo, rruga e shtremt që në vazhdimisht në shtremt, edhe umbja vazhdimisht që në rësirë. Ti në këtë rrasë duhet mu këthy mrapa, edhe me dalë në rrugë drejt, mu pëndu dhe me thonë, edhe pas taj me vazhdu rrugën e drejt, për ndryshe, rruga e shtremt është mund qënë të humnera. Sepse duhet të ndohemi, pra, nuk duhet me lanë minutën e fundit, sepse Zotin Kur'an në kalzën edhe për rasin e Firaunit, i cili ka botë të njetën, kesin fund të thëta, Zotin, unë të shtashu pëndohë, valla. Nuk pranohet pëndimi atyne që vazhdimisht bojmë punë këshia, kur të afrojës dhekja, të rëthod na që tashku pëndohë, valla, Zotin. Jo. Jo, që tashtu është një ikë që Kur'ani e kundështën. Nuk ka me thonë disa thonë, hajtë se hoqë, lena neve në rahat. Rahat që një në pjullë, onë që në pjullë bëhë kërgjo, pjesht pjullë të rrasë rrugën e drejtë. Êshtë kak që nuk përdu me shku vetë në rrugën e drejtë, nuk du mu bo të jashtë që shtojnë ata ona jonë. Përdu një firë dhe juve. Sepse po shriksohëm që rruga e shtremë, një ditë mund rritet edhe të bërshi dhe mu, dhe unë për këtë arsye du me urnu për pjullë me dalu nga keqja. Lena brehojsh deri sa të bëhen pleqe, hajtë se ka ku kur shkojnë haqë, hajtë se ka ku kur falle, hajtë se ka ku kur bëjë punë të mira, hajtë se ka ku kur përndohen dhe i ri, ja me 25 dhe du të mi provu tana, i provoj, po sa është sigur që duke i provu e gjunohet, mos po humbë në humnera të devijimit, e tani e ki zara dhe mu këthi, pastaj kush për të siguron ty që Zoti ka me ta zgatë imin edhe ki me arrit pleqërin e thellë. Minuta e funit nuk është sigur të njerëzit, të gjithë njerëzija. Masa ne cila është e minuta e funit, ama një kohë ti kur nuk kime me mërët një kohë, nuk kime me konë i sigur që aje dhe tjetë minuta e funit e jotja. Sa hi që ndimi të andohet dhere 9 minutë, mirë po, ku je i sigur që do të arrisht. Ose disa tjerë që tojnë, hajtë
hoj se edhe nëse bëj gjinohë, për mund dërmjëtësion pejgamberin ditën e kiametit, sepse unë po qej salavat, valla se herë. Të rria ndërmjëtësimit edhe se përmenë në disa hadite, në realisht është keshkuptu pej shumë besimtarve, edhe mendojnë që profeti Muhammed, po që që mbi të dhe familjen e ti, do të ndërmjëtësaj ditën e kiametit për gjinahqarët e mdhaj. Teoria e ndërmjëtësimit tillë edhe teoria e shpëtimtarit, në Islam është e mohushme. Në Kurani në mënyrë decidive e refuzon edhe ndërmjëtësimin e për gjinahqarët e mdhaj. Nuk ka ndërmjëtësim për gjinahqarët e mdhaj nëse ata vdesin po u pënduar. Po u pënduar. Është një polemikë e madhe mes Ibn Tejmijes, Mu'tazilve në shekullin e 3 sipas Islamit dhe në shekullin e 9 të epokës krishterë, mund është një polemikë e madhe rreth ndërmjetësimit të Zot, a ka ndërmjetësim për gjinahqarët e mëdhaj që vdesin pa u pëndu, a nuk ka? Shumë dietar kanë thonë ka, mirë po drejtimi i Mu'tazilit dhe shumë dietar tjerë kanë thonë nuk ka, sepse ajetet e Kuranit e mohojnë gjatë tillë. Dhe hadithit profetike nuk ka mundësi me kundërshtu ata që e thot Kurani. Nëse i referuemi Kuranit pa dalë në hadithet apo në gojëdhënat që i atribuan profetit Muhammed, Kurani e mohon teorinë e ndërmjetësimi për gjinahqarët mbaj. Ndërmjetësimi nuk ka mundësi me ndodhë jashtë për gjinahat e vogla, edhe për ato gjinahat që ti e pënduë. Në këto gjona, ndërmjetësohesh apo për ngritjen e darexheve larta nëse ti ke bë punë tjera të mira, ndërmjetësohesh edhe për ti ndërmjetësohet, për ndryshe, nëse ki vdek në gjinohat më dha, pa u pëndu dhe pa dhe për punë të mira, nuk ka asë ndërmjetësim e asë shpëtim, kështu sa të Kurani, faktën. Për këtë qashtin, ndoshta ne do të diskutojmë në ligjëratët tona të arshme, le të kthehemi tani edhe njëherë njeriu si individ në Kuran, falem pra për krimin e ti, për punë të tina, për përgjësin e tina në këtë botë. Dalim tash, i ka përcim disa gjana sepse edhe koha po e bënd vetën, flasim pak një dy fjallë për llogari dhënjen edhe matin e veprave. Si që dim ne, për drejtësa shpëtimi i njeriu varet në punë të tina, jo në shpëtimtarin, apo në teorinë e ndërmjetësimit, apo në ndonjë teori tjetër të fort që e besojnë disa njerëz. Çështja e llogarisë së veprimeve apo matja e veprave do të bëhet në varësisht do mund të vlerësohet në varësisht performancës së tij përgjithshme. Nëse njeriu në ditën e kiametit veprat e tij të mira, ja muin veprat e tij të këqija, atëherë njeriu do të llogaritet në llogarit të lehtë dhe do të jetë prej atyre që kanë shpëtuar. Përndryshe, nëse veprat e tij të këqija ja kanë muajt veprat e tij të mira, po azam. Po japim një shembull, nëse një njeriu ka respektuar nënën e tij, ka bënë një punë tjetër të mirë, ka dhënë një lëmosh në herë, ka falë një namaz, apo ka jap një zëqat mirë, po e ka vra një njeri pasaj. Edhe ka vdek pa u pëndu. Këtë përson të temi që ditë kja me epit ka humë, sepse vepra e keqe e ti ka qenë shumë më a madhe se sa vepra e mirë, edhe ka vdek pa u pëndu kë njeri ka humë. Sepse edhe logikisht, vrasja e një personi pa hak, të zoti është shumë gjëna maj madhe se sa falja namazit, apo të stekimi i prindit, edhe pse të dyja nuk në nëshpohë mirë, për në krasim me gjunahin e ti të madhë, atëherë janë asgjo. Zoti nuk e obligon asë njeri për të imunësisë të ti, edhe këtë nuk dhëtë me kundështu. Kurani interesohet për tri sene të njeriu. Njeriu duhet vazhdimisht me njoftë natyren edhe ligjet e Zotit. Edhe në momenti kur e njen natyren e ligjën e Zotit, atëherë i nënshtrohet edhe nuk kthehet kundaj ligjeve të Zotit. Shembulli kësaj sikur shembulli një rrjedhe të ujit, momenti ku njeri do me jetë anën e kundërt rrjedhës, rrjedha e shin, e çon përpara, smunësh ti me u çuar kundaj ligjeve të Zotit. Përderisa ligji i Zotit është i tokë, fillon ligji ti nuk duhet me kundërshtu atë ligj. Ligji i Zotit në tokë për shembull është ti me kanë mshirshë. Ashtu që Zoti ka në tjerë momenti kur ti nuk je i mëshirshëm, atëherë ti po je në gazet, je tan me gazet, atë des me gazet, atëherë ti ke shkatruar vetë vetën. Sepse ka shkatruar natyra, sepse je çu kundër ligjit të Zotit. Ligji tipi i dytë që duhet na më pas më rëndësi është me njoft historinë.
momenti kur njeriu e një historinë e vetvetes, e njerëzve të tjerë, atëherë merrem sim pej bombave tyne. Zoti shumë herë në Kur'an thot lexoni historinë esin në tokë, shikoni se si ishin, si jetuan njerëzimi, si ishin veprat e tyre, si përfundoi çështja e dhullumçarëve. Domthon historia ka një të mirë që neve na jep mësim. Historia e vet e mira e madhe e historisë është në momentin kur ne lexojmë për historitë e popujt të kaluam, e mësojmë për denigrimit edhe ngritjes tyne. Aty ku jenë denigrua nuk dim në të hapat që kanë rata. Edhe aty ku jenë ngrit dhe kanë përparu, ne mundohem që tip mitojmë edhe ndjekom ata. Kjo është e mira e historisë. Momenti ku njeri ju e njeh natyren, e njeh mas të ne histori njerëzore, dhe njeh në fund dhe vetën e ti, atëherë ai është në rrugën e drejt, e ka njohë të vetën, e ka njohë të zotin, e ka njohë natyren, a nuk mjafton që Zoti yth është dëshmitar për çdo gjë? Ne do t'u bëjmë atyre të mundshme që t'i njohin argumentet tona në qiell dhe në tokë, po edhe në vetveten e tyre, derisa të bëhet e qartë se kjo fjalë, Kurani, rruga e drejtë është e vërtetë. A nuk mjafton që Zoti yth është dëshmitar për çdo gjë? Në momentin kur njeriu, domthonë, njeh vetveten, njeh historinë, njeh natyrën, njeh edhe shkencën, sepse përmes shkencës na njohim edhe Zotin, përmes teknologjisë na njohim edhe Zotin. Mirë, po kujdes, kur jemi këtu te shkenca, veç njohja shkencës, veç njohuria shkencore teknologjike, realisht mund të jetë shumë e rrezikshme nëse na e harrojmë vetveten, domethënë e harrojmë shpirtin, e harrojmë anën tonë, domethënë çka shpirtin tonë, domethënë për çka duhet një pas parasysh këtë këto që me mojët balancin në rrugën në rejtë. Për ndryshe, dhanja përparsi një njënës anë e harrimi i anëve tjera, këto janë dënushme si mas Kur'anit. Për fund, disa mësliman në kaluarën e kanë spiguar dënimin e ferrit edhe gëzimin e gjenetit si një gjendje jo fizike shpirtnore. Realisht ekziston një mbështetje e konsiderueshme për këtë në Kur'an, në kusht që shpirtnorja të mos e mohoj fizikën. Do të thonë, në këtë botë ekziston një xhenet ose një xhehenem para se të shkojmë në botën tjetër, që është ai shpirtnor. Do të thonë, natyra shpirtnore, xheneti i shpirtit apo xhehenemi i shpirtit. A ke pasur se thonë disa, nuk ka kallë shpirti valla. Shpirti kallet me gjunoha, shpirti kallet me zullum. Po edhe shpirti knaqet në rrugën e drejtë, dhe vërtet knaqësia e vërtetë është ajo e shpirtit. Kjo është e vërtetë, njeriu gjithmonë duhet të mundohet që ta arrijë knaqësinë e shpirtit. Zotin, ai i cili nuk arrin knaqësinë e xhenetit në këtë botë, e që është knaqësia shpirtnore, është dhrohë që mos më arrit edhe xhenetin e botës tjetër. Zoti na mëson që të jemi në rrugën e Zotit, të jemi punë mirë, t'i largohemi ferrit dhe çdo punë që na dërgon ferr me këtë i kem bë mirë vetit, sepse Zoti s'ka nevojë për ne, edhe e kem larguar veten prej punëve të këqija edhe e kemi drejtuar drejt punëve të mira. Zoti na ozoft ka e vërteta dhe na mëson se përfundimi i veprave tona jet më të mirë. Allahu i shpëtif për dëgjimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Amin. Të dashur dëgjues, miqtë të nderuar të radios Dituria Islame, kemi qenë në pjesën e parë dhe kemi dëgjuar pjesën e parë të trajtimit të kësaj teme nga imami Drilon Gashi. Ndërsa ne do të kalojmë në pyetjet e dëgjuesve tanë, pyetjet e dëgjuesve tanë, do të nisim nga pyetja e parë që vjen edhe na drejtohet duke na përshëndetur dhe thot çfarë mendimi keni, a është më e rëndësishmja, më e rëndësishme ana shpirtërore e njerëzit apo ana materiale, duke pas parasysh që her pas here ajo materialja i jep vlerë ose i jep rëndësi edhe asaj anës shpirtërore duke e gjallëruar. E qartë. Unë gjatë emisionit thashë që na duhet të mbajmë një balancë. Balanca është shumë e rëndësishme.
edhe nga ana psikologjike, njeriu nëse nuk ka balans, atëherë ai nuk mund që të jetoj drejt. Njeriu për me pas një balans, për me jetu drejt në këtë botë, duhet me i pas parasysh 4 pika. Mas pari shneta, shëndeti trupor. Momentin kur ti nuk e ki shnetën, shëndetin trupor, ti s'munësh as me adhuru Zotit mirë. S'munësh as me shku në xhami, s'munësh as me japë në moshë, s'munësh as me majtë familjen, s'munësh shëndeti është me rëndësi. Mm-hmm. Normalisht, edhe nëse Zotin arrujt, na ka sprovu Zotin me një smuje, na duhet me bos haber. Po e rëndësish ma është shëndeti. Mirë, po nuk është më rëndësishme se këto tri tjera që do t'i përmendni tani. Mm-hmm. Dy, rëndësi tjetër që Zoti neve na ka urnuar për një kushtu rëndësi, është familja. Njeriu nëse nuk i ka punë mirë në familje, në shoqen e tij, në fëmijët e tij, në babën apo nënën e tij, atëherë ai nuk mundet kur me njët në sinë e shpirtit. Mundesh ti me kanë mirë me Zotin kur nuk je mirë me babën tënd, ose me nënën tënd, ose me familjen tënde. On, me ndresh raportet me familjare. I tjetër që duhet me pas parasysh është me ndresh raportet në punë. Në punë. Me pas një punë, përmes cilës jeton. Nëse nuk ki punë, nuk ki gjallëri, nuk ki qysh do me majtë familje, masani qysh do me adhuru Zotin kur ti nuk ki buk në hangët. Kjo ta mundësën me bajt një balans. Edhe katër profesioni i mundbesimi, filozofia jetës, ka dhe me shkuti, parimet e jetës. Nëse njona për qëty një 4 vjena, është dro me radhe tri tjera. Përsta në duhet me bëjt një balans. Po këtë këtu 4, në mune me i me i këthin dy anë. Mon anë trupore, anë shpirtnore. Me e pas mirë anën trupore, po edhe me pas mirë anën shpirtnore. Qashtu që shë pastrojmë trupin kërë të në bëhat falja, qashtu me pastru dhe shpirtin tonë kërë të në rëndohet me gjinoha. Sepse s'ka mundësi na me arritë në si në shpirtin nëse në anën tjetër bojmë gjinoha se zëllom dikujna, ose si kemë dërgjetin e pasë. Zemra e bardh, ajo reflektan. Zemra e pasër, ajo ndjen. Zemra e cila është e një losën, apo rëndume, me gjinoha ajo nuk ka mundësi me reflektu, me ndje, me jetu, me shijue jetën edhe knasin e kësaj bote. Cila është më rëndësishme, dy jetin të rëndësishme, anës trupore dhëtë një kushtu rëndësi, po gjithashtu dhe anës shpirtore. Normalisht, më rëndësishme ja kulminacioni i gjdo gjoja është knasia shpirtit mirë, po të knasia shpirtit është e vërtetë, nuk mund të mohohet, që nuk mund me arrit veç mund pa i kushturën një farë rëndësie edhe knasisë trupore. Për këtë arsye, këta ta hoxhëllarë që ju flasin veç për anën shpirtnore, veç për anën e devotshmërisë, veç për xhenete, harrojnë dynjane, harrojnë këtë bote, harrojnë ndimin vllazërore që na duhet një adhon tjetrit, e harrojnë jetën tonë në këtë botë, atëherë kjo mund të ju flasin broshkëlla. Shambulli kësaj pytjes, a maranësi ka gjenetja kjo botë, hojsh. Dyja të kanë, mund pajre kushturën si kësaj botë, të smunësh më shkuas në gjenet. Dyja. Dyja të kanë rëndësin e vetë, në venin e vetë, më honë, edhe ne du t'i kushturëm si dy anëve, dhe mas me amarë asë një anën tjetër, sepse po u prish balanci, atër prishën dyja. Kjo është ajo që ka unë e mojnë me thonë këti. Pyetja në vazhdim që ndërlidhet me diku nga fillimi i ligjëratës së sontme, thotë na folët pak për teorinë e evolucionit, thotë por kam dëgjuar thotë nga ju dhe nga të tjerët që ju besoni në teorinë e evolucionit në tërsi, që do të thotë edhe asaj pjese që është teoria darwiniste se njeriu e ka priardhën prej majmunit. Po, kom sarua shumë për e kom sarua evolucionin në disa ligjërata të mia, edhe
këto dit do të bëj një shkëputje nga një emision që kam bëjt në televizion, në të 7, ku kam folur për evolucionin. Njerëzit realisht kanë tri pozicione themelore mbi origjinën e kosmosit, jetës dhe njerëzit. Krijimi i veçantë apo i menjëhershëm, që janë kreacionistat, mendojnë që Zoti si cilën qenje, specie, ka kriju ashtu në vetësisht, mon rrëtap, dhe nuk ka pas as evolucion, as krijim prej një specie në specie tjetër. Këta janë kreacionistat. Dy, krijimi zhvillimor apo evolucioni teistik, që Zoti krijesat i ka kriju përmes një evolucioni, një vjeçar, mirë po aje është që e udhëheqet gjithë këtë evolucion, mund quhet evolucioni teistik ose hyjnor, mund Zoti përmes evolucionit i ka kriju qenet e gjalla. Edhe tre, kemi teorinë e evolucionit ateist që thonë se nëna natyrë, mund përmes rezidhjes natyrore, i ka kriju krijesat dhe nuk ka zot. Këta janë evolucionistë që ateist ose evolucioni ateist që mohon Zotin. Unë këtë lloj evolucioni se kam pranuar kurrë, nuk e pranoj sepse është jo logjik edhe e mohon edhe Kur'anin. Pika e parë pohon se një gjë e caktuar nuk u zhvillua me njëherë, nuk u zhvillua në etapa, por u kriju me njëherë nga Perëndia. Pozita e dytë pohon se një gjë e caktuar u zhvillua për një specie apo në formet më pashme, dhe ky proces, mirë po ky proces ishte në drejtimin e Perëndisë, ndërsa pozita e tretë pohon se një gjë është zhvilluar për shkak të forcës apo rastit apo tonës natyrë. Nëse evolucioni spiguat ashtu që shë i kemë spiguna, atër nuk bjën desh me fenë. Normalisht, na nuk i dim detajet e sakta biologike që shë kriju njëri i parë, edhe shkenca nuk ka një mendim të premë dhe përfundimtar në këtë pikë. Edhe Hava nuk përmendet Kur'an, po edhe Ademi thash që kamën si interpretimi, a jetet e Kur'anit lanë hapsin që me u interpretu Ademi, ashtu si shë unë e dhash shenje në fillim të misionit. Kaq sa i përket kësaj çike, nuk duam me zot më shumë. Një pyetje tjetër thot, cili është dallimi mes nefs dhe ruh? Unë në fillim të misionit e përmenda kalimti. Si mas menimit tonë, nefs quhet ajo që e bën gjallesën, më thonë jeta që e jeton një trup quhet nefsi i tij, domthon vetvetja e tij është jeta e tij. Pa dallim a është njeri apo kafsh, në këtë kuptim, domthon nefs ka çdo gjallesë e gjallë, çdo çani e gjallë që frymon ka nefs, domthon ka i pa shpirti, domthon kjo shpirti është jeta e trupit tij. Në momentin kur vdes, domthon kjo shpirti ndalet, domthon jeta e tij përfundon. Nefsi është domthon gjallëria e një trupi. Ndërsa ruh është e posesme vetëm për njeriun. Kur përmendet ruh në Kur'an, përmendet vish për njerin. Pra, nefsi është vetë jeta njerit, një qenit gjallë, ndërsa ruhu është jeta intelektuale, radisht, që e zhvillon njeriu i menqëm që është i gjallë këtë dynjo. Argumenti për këtë interpretim, kemi vazhdim kuranore për i tyne, jes e luën e ke anë ruhi, kulli ruhu min emri rabbi, të pysin ty për shpirtin ruh, mon anën intelektuale të insanit, thuju të aty në shpirti është prej urnit Zotit. E juve tani për momentin ju është dhënë shumë pak një huri. Kjo e të rëgën që ruhu është vendime dhe urnën prej urnave të Zotit, min emri rabbi, mirë po qëfar urni po fletë, të në këta jetë nuk nasarohet qëka është urni Zotit këtu. Prandaj na dytyrohemi me kërku një argument tjetër, me cilin spiguat që kjo urni Zotit çka është. Në këtë ajet, Zotit për thot një sra, ajeti 85, për thot shpirti është prej urnit Zotit. Më nga kalzej çka është shpirti. Urni Zotit mirë. E çka është kjo urni Zotit? Në këtë ajet nuk e ka spigu. Për këtë arsye, na detyrohemi me e gjithë një argument tjetër që e specifikon, edhe e spigon ma mirë që kjo emri i Zotit çka është. Në kapitullin Jasin, ajet vargu 82, Zotit në Kur'an thot, innama amruhu idha arada shay'an ay yakul lahu kun fayakun. Vërtet urni i Zotit është, çka është urni i Zotit? Kur dëshiron diçka është se ti thot behu dhe ajo pastaj bëhet. Në këtë varg është sharuar që urni i Zotit innama amruhu
është fjala e tij bëhu dhe pastaj ajo e bëhu, domthonë është vendimi edhe vullneti i Zotit që të bëhet diçka. Nëse ndërlidhim këtë ajet me ruhin dhe frymën e shpirtit, kur Allahu ja ka i ka fryrë shpirtit, on e ka kriju si krijesë me lkur njeri, pastaj i ka fryrë shpirtit, kuptojmë që Zoti, sikur bërë dëshiron që të na tregojë që krijesa njerëzore, prej kur ishte dhe derisa u bën njeri, kaloi nëpër etapa të ndryshme të zhvillimit, derisa etapa e zhvillimit e fundit e tij ishte frymja e shpirtit, apo thon ndryshe, shpirti intelektual i tij, mund kur u bën krijesë Homo sapiens. Por kujto kur Zoti yt, angjëlli u tha, unë po krijoj një njeri nga balta, besher, jo është qujtë ashtë besher. Bëhet insan kur ti ja frym na shpirti, në tëllim njeri, edhe si pas Koranit, po thot o kon krijes me lkur njeri, po nuk o kon hala njeri, nuk o kon hala insan. I kriju nga balta, Zoti din qëfar krijes e po fletë Zoti. Pastaj, etapa e fundit e përsosis është kur ati i frym për shpirtit të, e ka... Kur ta bojmë që janë e intelektuale, homo sapiens, dhe mëhon, atëherë ju tashti binin sejtë ati, atëherë mëhon keni një nështru ati në azatën, në azatën kësa i dite Ademi, njeri dhe mëhon, që është që janë e intelektuale, me logikin e ti i ka ndorë, i në nështrën dhe mëhon edhe me lajket e Zotit, i më forën ligjet kosmologike, materje është ndorë në tina. Unë ato vazhdimisht i bojnë sezën, nuk është e vërtet që i kam bo sezën visë Ademit farë, po i bojnë sezën e lojit njerëzor, njeri është ajë që i udhëhesë kërejt në gjalesat në tokë, sepse Zotë ja ka në mështru. Unë, këtu në këtë ajet kuranor, Hijr, ajetin 28-29, e ka cilësu shpirtin e njeri si ku një fryrje hynore. Kjo ajet në ajet shenë që krimi i parë, përsosja dhe frymja e shpirtit intelektual të gjithë të këto, domthonë ishin etapat ndryshme të evolucionit, që pyeti edhe ai dëgjuesi para prak për evolucionit. On po do më ndërlidh tash edhe me pyetjen e tina. Domthonë ky veçim prej ruhit tim i kam fry krijesës njerëzore me lkur njeri, prej shpirtit tim, prej ruhit tim, është shprehje realisht që tregon respekt edhe nderi, jo se ruhi on ana intelektuale e tij ose shpirti tash në tojza, është pjesë e qenit Zotit, çysh e kanë kuptuar disa njerëz ignorant, apo çysh mendojnë krishterët për shembull për Isaën, birin e Mariemës. Zoti ka fryrë për shpirtin tina dhe ka bën Isa. Jo, për shpirtin e tij domthon emri i Huit, emri i tij, vendimi i tij ka qenë që me u kriju pa bab. E emri i Zotit është Isa. Domthon Allah i ka fryrë për shpirtin e tij dhe ka bën pa bab, e ka bën njeri. Edhe ka bërë qenë intelektuale, për kundra zhe ka zbjë dhe ka qenë të i kamerizorë. Unë njeri o është pjesa vetë me mesin e krijesa o tjera që mediton dhe logjikon. Me shumë sësa gjallesat e tjera, me qka? Me shpirtin e ti intelektual. Dhe mon intelekti ti është taj që dalon për krijesat e tjera, gjallesat e tjera kanë instikt. Njeri është taj që ka shpirt, ka ruh. Shpirti ti e dalon prej gjallesat e tjera. Njeri është taj që gjërmon metafizik, gjallesat e tjera zinë që ka metafizika. Njeri është taj që gjërmon në antologi, njeri është taj që pyt për tarëmet, pyt për ahiretin, interesant brendësia, interesant kuptimi ezoterik, apo i brendëshëm i gjanave, për balet me problematiken e jetës dhe vdekjes, e kështu më radhë. Shkur, njeri ka një jetë shpirtnore, filozofike, ky pra është taj ruhi i tina, shpirti intelektualiti. Për dalim nga gjallesat e tjera që kanë veç neps, mon jetë shtazaraka apo bimore, e mon nuk kanë ruhi, nuk kanë intelekt. Njeri dalohet nga krijesat me ruh, pra. Dhe sa shpirtin, kuptimin e nefësit, posedojnë edhe krijesat njerëzit, po edhe gjallesat e tjera dhe shtazë. Për këtë asyë, kur Allahu i dha ruhi njerit, i nështroj dhe krijesat e tjera atina. Për këtë arsye, njeri e ka përgjithësim matë madhe, edhe është në kemë si Zotin të. Edhe ka me morë që teko në madhe, nëse nuk e nikon urnë e Zotit, po ka me morë dhe shpërblimin e madhe gjenet, nëse e dëgjën urnë e Zotit dhe ka një morë gjenetet e larta. Në ruhi, se përfënim, nuk është diçka një frymë misterioze që dele hynë mrena trupit, si shmenojnë disa njerës, por është një horizont shumë i gjonë dhe një imazh mendor shumë ma kontekst, Zotë edhe ma mirë, kjo është në një mjohë. Një pyetje tjetër, një dëgjuesi tjetër që mendoj është pak jashtë temës, për gjithësi nëse e shini të arsyshme të përgjigjemi, pse jo. Thot, kam lexuar, thot, diçka nga shkrimet e juaja, thot, në të cilat jepni një arsyetim që pse jo njeriu mund të falet edhe në gjuhën shqipe. Ba, në shkurt, unë e kam sharu këta, në shkrimet e mija, në qashtja, po e në ta ka qenë për ata njerë që nuk din me lexuar Kur'anin në gjuhën arabe, edhe nuk
e din, më thon, leximin e Kur'anit nuk mund të mësua Kur'anin gjuhën arabe. Tan njerëz më thon obligohen me dhikr ose me dhikr, thjesht më thon me kujtuar Zotin ose me lezu Kur'anin gjuhën shqipe, më thon për këtë kategori, për këtë lloj njerëzve. Ebu Hanifja edhe disa dietar tjerë islame kanë lejuar që ky person ta lexojë Kur'anin gjuhën shqipe. Më thon për gjithë ata persona që nuk e din gjuhën arabe ose që nuk e din, më thon ka leximin e Kur'anit. A ke pa disa njerëz Zotin, as Allahu Akbar nuk din me shqiptumi. Thojnë Allahu Akbar. Allahu Akbar, do të thon Allahu ka, më thon është i pluhnosur. Nëse thon me ge. A kupton? Momentin kur ti nuk din, sipas Ebu Hanifes, momenti kur ti nuk din shqiptimin e tekbirit në formën e drejtë, ti nuk ke hyrë namaz. Mohon, për këtë Allah persona më mirë, është këtu hinë shumë plesh, shumë njerës që s'kanë kohë me mësu të zhvidin, shumë njerës që nuk kanë kohë me mësu asë Kur'anin, edhe ose disa nana tona, për shumë që nuk din në asë El-Fatiha me mësu këta persona më mirë, është me lezu Kur'anin, gjuhën shqipe, edhe namazin të në është në regullë, sa me la namazin këtë. Për këtë kategorit njerës dhe nuk kanë kohën. Normalisht, si mas një menimi tjetër lejohet me u falë edhe në gjuhën shqipe krejt, mirë po është me kruh, është e pa përfrushme nëse ti e din në një surë s'pako me pënua në gjuhën arabe, është e pa përfrushme, mirë po nëse, kushtimisht pasam, nëse dikush e lexon në gjuhën shqipe, a ka namaz apo nuk ka fare, nuk guxoj me thonë që nuk ka namaz, sepse edhe mua me Ebu Hanifja ka jap shenjë që ky person ka namaz, lejohet më falë edhe në gjuhën tjetër, sepse Kur'ani esenca është kuptimi i tij, jo thjesht domthon recitimi i tij në një gjuhë mos me kuptu sikur papagalli. Domthon me ama se vao ka një njerëz që falë në gjuhën shqipe e kupton domthon Kur'anin, çka po thot? Apo një njerëz që lexon 40 Kur'anin në gjuhën arabe s'ka kuptuar prej tij asnjë fjalë. Logjika ashtu është thot domthon përderisa Kur'ani esenca e namazit është domthon që ne të jetojmë me fjalët e Zotit, që ne të meditojmë fjalët e Zotit, që ne dim çka po na thot Zoti, që ne të kthehemi Zotit, ta dim moment kur e madhnojmë Zotin, ta madhnojmë domthon me kuptim të plotë dhe zemra jonë të lidhet me madhnimin e Zotit dhe me Zotin. Zotin thot shumë njerëz falen sikur ata i dhëtarë në sinagogat e tyre. E përsërisin fjalë të ndryshme, ka 100 herë nuk jau dit kuptimin. Kjo është falje e thatë. Ata kanë kryer obligimin e Zotit, mirë po esencën e udhësinë e namazit nuk e kanë arritë. Mund kjo ka qenë ajo thirrja ime që na me përkthy namazin shqip, edhe nëse falem gjuhën arabe që të fjalë që fitojmë gjithçysh duhet të di çka po thonë. Për ndryshe namazi nuk na pranohet nëse na nuk din çka thojmë edhe pranimi edhe mos pranimi namazit domthon varet me koncentrimin ton namaz edhe me kuptimin ton që ai lën zemrat tona, në shpirtin ton. Me dy fjalë, nëse ti në namaz një hy me një ndjenjë dhe del me po atë ndjenjë prej namazit e nuk i ndi kur gjë tjetër, atë namazi jetë nuk pranohet. Një pyetje në vazhdim të kësaj është të paktën njeriu ti krijohet kur hyn me qëllimin edhe me njetin e të falurës namazit, qysh do qofte, dhe nëse nuk i kupton fjalet, mendoj që mund tjetë sevap, apo kjo duhet të jetë me pa tjetër që ta kuptoj njeri u që ka po thot? Pa tjetër, ajetet e Kur'anit urnojnë që na me e kuptu namazin tonë. Kur'anit ka zbit që na me i feqiru, me i meditu, me i përsiat, me i sëdit ajetet e tina. Zoti nuk dën muslimon papagaj. Okej, ti e ki atë ndjenje, mirë po unë çuditam ata njerëz që lexojnë Kur'anin e nuk e kuptojnë kuptimin e tij. Unë çuditam çysh janë në lezetin Kur'anit, unë çuditam ata. Çysh ka mundësi ti janë në lezetin Kur'anit kur ti nuk din çka po thot. Përndryshe, atëherë Kur'ani nuk ka dallim për me për një muzikë të lehtë që ti mundesh me dëgjuar dhe me ndinë në shta njëtin efekt. Kur'anit me dy fjallë nuk ka zbrit për i Zotit që na me recituë si kur që e kënojmë një kam. Ose nuk ka zbrit Kur'ani, nuk është qëllimi Kur'anit që të aluë rolin e muzikës Beethovenit apo të Mozartit. Kur'ani ka zbrit na me i medituaj jetet të tina dhe me punu me to, që shdojmë na me punu me to dhe me i medituaj jetet të ti, kur na s'pudim që ka përta.
Kjo, Imam Taberiu që është nona e tefsirit, nona interpretimit Kur'anit që ka qenë për gjeneratat para djetarë shumë i madhë, sa të në që ditë në me njerëzit, që e lezojnë Kur'anit nuk u kuptojnë që ka thëtë. Qysh e njën lezetin e ti? Qysh e njën? Okej, okay, njën djenë që pëknuat Kur'anit, pëknuat që ja lezotit, mjë, për që për thëtë, vala dhe ti. Sa është në regull kjo, kjo nuk është në regull. Na e kem nevoj urgjente që me përkësi namazin tonë, më honë qëka ku të falim e di qëka përton. Zaten, namazin jo në tutë na, friksohëm që mas një kohë ka më bëhë tjeshtë. Rutinë. Dhe prim, mekanik, edhe mas një kohë nuk kem janë i lezetin, edhe friksohëm që kjo njëri mas një kohë e lekrej. Sepse tjeshtë është më humbje kohë, edhe veprime gjimnastikë, veprimet pa shpirta fizike, friksohem që nëse namazi në bëhet një rutinë e tillë, ditore, friksohem që pas një kohë këtë person dhe më honë e lenke. Sepse nuk e ka kuptua esencën, esencën, filozofinë e namazit, edhe urësin me, edhe objektivin e namazit nuk i ka kuptu, nuk i ka qartë. Pra, këtë person nuk është në regullë. Asë Zotis mundet me pranu një namaz tillë. Kini të binë. Ndëruar, Drilan, këto ishin pyetjet që kanë ardhur edhe më tani në studio. Nëse kemi edhe diçka për të shtuar për këtë pjesë të fundit të programit, me kënaqësi do t'ju dëgjoj. Jo, nuk kam diçka me shtuar, sepse nuk po dëshiroj që me uzat, më te zot emisioni, nuk na mbeti diçka tjetër veç se t'u përshëndesim. Dhe t'u dëshiroj një natë të mirë, një javë të këndshme, juve dhe familjeve tuaja, Zoti i dashur që gjithë mirë, paqja, mëshira, begatia, ti qofë në ju. Selam aleikum, rahmetullahi wa barakatuh. Selam. Miqtë dashur të ndëruar dëgjues, kemi qenë me magjistër Drilon Gashin, transmitim të drejtë për drejtë edhe në këtë program të regullt javor të cilin e realizojmë në valet e radios Dituria Islame. Ishën në mikrofon unë Abdin Bugeqi, i cilin e mërë të stafit e radios Dituria Islame. Ju falemderoj të gjithë juve për pjesëmarrjen tuaj, qoftë me dëgjim, qoftë edhe me pyetjet e juaja. Ne ju lëm takim nesër mbrëmje në programin e ardhshëm, e deri atëherë mbesni në mëshirën e Zotit. Natën e mirë.